qielli që kthen gjërat mbrapsht. Zoti plotfuqishëm ka thënë për qiellin që kthehet pareshtu. Mrekullia shkencore. Vargjet kuranore tregojnë se veçori e përhershme e qiellit është se ai kthen gjërat mbrapsht. Më përpara njerëzit mendonin se ky varg merr parasysh vetëm kthimin mbrapsht të ujit në formë shiu. Shkenca bashkohore ka vërtetuar disa kuptime shtesë të fjalës kthej. Me qiell kemi parasysh atmosferën që rrethon tokën dhe që kthen mbrapsht gjërat të vjura në të, dhe njëkohësisht pengon gjërat e dëmshme për të. Pra, shumë shekuj më parë, në Kur'an është përdorur një fjalë me shumë kuptime, shumica e të cilave nuk u zbuluan deri në ditët tona. Fakte shkencore. Është fakt i njohur tashmë se atmosfera që rrethon tokën përbëhet nga disa shtresa. Çdo shtresë luan një rol të rëndësishëm për jetën në tokë. Studiuesit kanë arritur në përfundimin se këto shtresa kryejnë funksionet e kthyrjes të përbërësve të shiut lart në hapësirë ose poshtë në tokë. Atmosfera shkatërron meteorët ose rikthen ata në pjesën e jashtme të hapësirës. Atmosfera kthen mbrapsht rrezet e dëmshme, të cilat vrasin gjallësat duke i zbrapsur ato nga toka. Atmosfera kthen valë radioje të mesme dhe të shkurtra në drejtim të tokës. Është si një pasqyrë që pasqyron rrezet dhe valët elektromagnetike. Gjithashtu kthejnë valët televizive dhe ato telefonike pasi të jenë përplasur në atmosferë. Në këtë mënyrë bëhen të mundur transmetimet radio televizive në mbar botën. Atmosfera sqaron nxehtësi dhe shërben si një buroj kundër nxehtësisë përvoluese të diellit gjatë ditës dhe pengon largimin nga toka të nxehtësisë gjatë natës.